është zgjedhja më e mirë për kujdesin e lëkurës, janë gjithmonë maskat e bera vetë që shumë letë mund të bëjmë nga produktet me çmimeve të valichme. Një avokado ju duhet për përgatitjen, një luk thërmia të rëshër të përzirë me pakuj, një deri në 2 luk çaj me mjaltë të 2 pika vaj esencial lavande. Si të përgatisin, shtyp një avokado dhe shton një thërmia e të rëshërës, mjaltin dhe vajin e lavandes. Të gjitha përzini mirë ndërsa të bëhet tretje homogjene dhe maska është e gatshme për përdorim. Arsyeja se çfarë kjo maska është shef fikse. Avokado është e pasur me vitamin A, C, E, K, B dhe folat të cilat ndihmojnë në shkatrimin e radikalave të lira dhe në qetësimin e fotodëmtimeve në lëkurë. Përveç kësaj, thërtira të ndyrore të cilat gjenden në avokado i ofrojnë lëkurës një dozë të nevojshme lagështie dhe mbajnë të lëmuar. Vaji i lëvandës ndihmon që të qetësohet lëkura e irrituar. Mjalti u shenë në thellësi lëkurën dhe ja kthen ushqimin. Maska qitet në zonën e dëmtuar të fytyrës dhe mbahet rreth 20 minuta. Pastaj e shpërlani fytyrën me ujë të vogët.